Caine. Mendisht të pas ku do që mbështesja kokën, në gjdo shtëpi që hyja e gjeja në port, nuk me lypte gjë, as me jipte, veç më shite e thedhë me një shikim të rëmët. Me vind të keq, kisha dhëmbje për hijen, si gjdo shpirt njërzore ftoja në shtëpi, as hynte, as dilte, aty rinte, me vështrim për humur në të borë e shi. U mësova të rjetën me këtë ftyrë, gjithmonë e pa qeshur e qere vrarë, e zdo të zvuroj e kur enigmen e ti, si kur një natë, një thiktë mos kisha marë. Bëjë rëndë se plaga ish mendimi, në prakun e përgjakur të kishisha zvarë, para se dora t'i vriste një tjetër shpirtin e vetë do t'kishte vrarë. U ktheva të shinja kush ishte pas meje, teksa plaga me rridhë të gjak në erëzirë, me foli ftyra e murët, tek skërmitej, ti duhet të vdeshesh se je i mirë. Ishte dalë nga Bibla kjo fantazë, e në përsheku i bënd të zanatin e vjetër, hija fshehu thikën në pelerinën gri, e shkoj e suri vënd në një streh tjetër. E pytën Abelin në parajs, ado, që fati të këtë këthim e në rim, i mbledhur krusur për e dhëmjes tha, i falim Zotit që s'më bëri Kain. Boston, 2004.